Shqipëria dhe Kosova janë dy vende të vogla, por me një potencial të madh turistik dhe kulturor, tradita dhe mikpritja nuk kanë të krahasuar. Turizmi malor dhe kulturor ofron mundësinë e krijimit të paketave të përbashkëta, e një ndër to, për shkak dhe të pozitave gjeografike, por edhe infrastrukturës rrugore, është Gjakova, ku mund të ndalesh për të eksploruar mjaft bukurinë natyrore dhe kulturore, për të rrugëtuar më pas matan kufirit, drejt bukurive që të ofron Valbona. Qyteti i Gjakovës shtrihet në perëndim dhe jug perëndim të Kosovës, duke u kufizuar me komunat e Junikut, Deçanit dhe Pejës në veri lindje me Klinën, në lindje me Rahovecin, në jug dhe jug lindje me Prizrenin, e në perëndim dhe jug perëndim kufizohet me Shqipërinë. Procesi organizuar jetës urbane daton qysh në kohrat më të lashta. Vlerat kulturore historike, arkitektura, skulptura, doket dhe zakonet dardane të trashëguara nga periudha antike, romake, bizantine, otomane dhe plotësimi me ndërtime të reja ruajnë një kontinuitet të theksuar deri në ditët e sotme. Fizionomia e elementeve tërheqëse të Gjakovës udhëzon qartë në rajonet malore, drejtimet e tranzitit turistik, komplekset dhe pasuritë e trashëgimisë natyrore dhe kulturore, lokalitetet e gjuetisë dhe fshatrat. E vetëm pak kilometër nga qyteti i Gjakovës, mund të ndalesh në Deçan për të vizituar manastirin e tij. Si objekt i rëndësisë së veçantë, ai ruhet nga forcat ushtarake të KFOR dhe si i tillë nuk lejohet të xhirohet dhe as të fotografohet. Por nëpërmjet kamerave amatore, ne arritëm të sigurojmë pamjet në brendësinë e këtij objekti, i cili nga UNESCO është cilësuar si një ndër pasuritë botërore që daton që prej shekullit të 14. Manastiri i Deçanit është një ndërtesë me harqe të hishëm dhe me një kupol të vogël. Historianët e artit e cilësojnë atë si ndërtimin më të rëndësishëm mesjetar në atë pjesë të Evropës. Ai u ndërtua nga mbreti i Serbisë, aty nga mesi i viteve 1300, dhe është kisha më e madhe mesjetare në Ballkan. Freskët e mureve të manastirit që paraqesin skenat të Biblës janë mes tesareve të tij më të mëdha. Por kjo objekt, për nga historia, mbart një mori përplasjesh faktesh. Ka nga ata që thonë se manastiri është ndërtuar në vitin 1938, dhe muret e jashtëm nuk janë më të vjetra se 76 vjet, por objektet që gjenden në brendësi të kishës janë të vjetra, disa datojnë qysh prej kohës së Bizantit. Sipas tyre kjo e ka një qëllim. Serbët me mjeshtri kanë transportuar kisha të tëra prej Greqisë dhe Rumanisë në Kosovë. U një prej tyre është edhe ky manastir për të treguar se kjo është një tokë serbe dhe manastiri është ndërtuar po nga serbët rreth 6000 apo 7000 vjet më parë.
vetëm 60 km nga Gjakova, Matan Kufirit, ndodhet Valbona, oazi i bukurisë së natyrës shqiptare. Lugina e Valbonës ndodhet në pjesën më veriore të vendit, në lindje të masivit malor të Alpeve Shqiptare, në rrethin e Tropojës. Lugina nis nga qefa e Valbonës në Perëndim dhe përfundon në luginën e Drinit në jug Perëndim. Valbona ndodhet 25 km larg Bajramcurit dhe për të shkuar drejt saj duhet të kalosh më parë nëpërmjet kanionit të Shoshanit, grykës së Klisyrës, grykës së Dragobisë dhe qukut të Tunishës. Valbona u tregon vizitorve e madhështinë e saj përmes maleve hirënda, thellësinë e saj përmes pyjeve e humnerave, pastërtinë e saj përmes ujit të kristalt, e mikpritjen përmes bujarisë së njerëzve. Forzuar dhe më të bardha. Zhvere mirë se punë i zoti. Për zoti për recet. Për recet të apo zinë. Për zinë për zinë. Inshallah je mbretë për qell. Mahnitëse për nga bukuritë e saj, surprizuese si kjo borë që bie në pranverë. Vazhdon të ruhet me fanatizëm mënyra e jetesës, u tradicionalia vazhdon të mos preket, çka në të vërtetë i ka dhënë Valbonës namin e mirë dhe kanë citur edhe në këtë drejtim interesin e të huajve. Fshati i Valbonës, me shtëpi të shpërndara dhe me rreth 300 banor buzlumit me të njëjtin emër, në lartësi prej rreth 810 metra mbi nivelin e detit, tashmë është vendosur me të gjitha potencialet që ka në majën e guidave turistike. Kjo e bën këtë një vend të lakmueshëm jo vetëm nga turistët shqiptar, ata kosovar, por edhe nga turistët anëmban botës. Komuna Margegaj, pjesë së cilës është edhe parku i Valbonës, ka njohur investime kryesisht nga vetë banorët, të cilët janë kthyer nga emigrimi për të investuar në turizëm, në ndërtimin e bujtinave, por vetëm kjo nuk mjafton. Për kryekomunarin Reç Biberaj, Valbona është në një fazë që çdo ditë më shumë po përgatitet për të pritur mysafirët e saj. Unë kam shpresë nga promovimi, nga bujarie, nga mikpritja, nga bukuritë perëndore që ka kjo zonë, që turistët çdo vit po vinë dhe vështohen. Por gjithashtu duhet të dhëjë për kujdese qeverisë qendrore dhe një mbështetje e saj, sepse është jashtëzakonisht e vështirë nga qeveria lokale që të përballohet gjithë ky fluks i këtij turizmi që mund të vinë këtë vit. Dhe që parashikohet, vetëm tani janë 1000 sa veta që kanë rezervuar vendet që tani. Ki parasysh çfarë mund të vinë mbrapa. Por që edhe infrastruktura të vezulloj si ky oaz natyre, lipset akoma më shumë vëmendje nga pushteti qendror. Rreth 40 milion euro janë për këtë zonë. Dhe morëm premtimin që kjo zonë ka shqipukur, ku lidhët me plavën e Gusin, lidhët me bjesht e nemra, lidhët me Gjakovën, me Pejen, do kënë një mështetje jashtëzakonisht madhe për zhvillimin e turizmit malor. Unë bisedova dhe me zëvendësministrin e turizmit, edhe të Kosovës, edhe të Shqipërisë, që do kemë një mështetje edhe për projekte që janë vazhdim, edhe për rrugën, dhe për legalizimet që këta njerëz po rrinë me ankth, që i kanë bërë me kontributë me ngjyrën e vet, që do legalizohen shumë shpejt dhe do u përgjigjen rregullave normale të shtetit shqiptar.
E në fakt, prej kohësh bukuritë natyrore të vendit tonë kanë filluar të tërheqen edhe vëmendjen e pushtetit qendror, qoftë ati shqiptar apo kosovar. E në këtë kuadër, Agjencia Kombëtare e Turizmit, në bashkëpunim me Ministrinë e Tregtisë dhe Industrisë së Kosovës, në zbatim të marrëveshjes së 6 shkurtit mbi bashkëpunimin turistik, kanë filluar takimet dhe diskutimet për paketat e përbashkëta turistike për Alpet e Shqipërisë. Për të konfirmuar vullnetin e dy qeverive për një masterplan të përbashkët për zhvillimin e Alpeve të Shqipërisë dhe të Kosovës. Sigurisht që kjo do të jetë një mundësi për tur operatorët shqiptar të Kosovës dhe të tjerë, për industrinë e turizmit që të kemi oferta të përbashkëta turistike. Shqipëria dhe qeveria e Shqipërisë tregon vullnetin e saj për të vazhduar investimet në të gjithë këtë pjesë të veriut të Shqipërisë, e cila është një ofertë specifike, turistike dhe mundësi për zhvillimin e industrisë dhe të bizneseve në veri të Shqipërisë. Andaj ishte një knatësi e veçantë të kemi këtë program së bashku me Republikën e Shqipërisë. Edhe ne mas dy dite, me njerë mas një shkrimit historik në Prizren, kemi filluar bashkëpunimin tëmë në Prishtinë me departamentin, me Agjencionin e Turizmit të Shqipërisë, dhe besoj që kjo do të vazhdojnë edhe më tutje. Besoj që do të kemi sukses edhe në vazhdimin e programit tonë për zhvillimin e turizmit regional. Por krye komunarja Gjakovës, Mimoza Kusari Lila, ishte më ambicioze për bashkëpunimin në fushën e turizmit mes dy vendeve tona. Ka ardhur dita dhe momenti ynë që bashkarisht të zhvillohemi dhe gjitha të fshatra dhe gjithë komuna Gjakovës si rajon kufitar të përfitoj nga të qenurit një zonë kufitare me shumë potencial të natyres, për gjithashtu edhe me ngjajshmëri të shumta të cilat krijojnë një potencial për zhvillimin ekonomik. Më herët ju thash dy zëvendësministrave. Për mua elementi më signifikativ historik do të jetë kur do të kemi mundësinë që të kemi plantacione në mes të vijës kufitare, në anën e Kosovës, në anën e Shqipërisë, pa ditur ku ishte dikur vija e kufirit. Janë gjitha simbolikat e rëndësishme, janë simbolikat e flamurit, janë simbolikat e himnit dhe historisë përbashkët. Simbolika e të ardhmes do tjetë kur do të kemi kombanjen apo traktorin duke punuar në vinë që dikush shënon të vinë ndaluar, kur do të kemi plantacione të lajtive, të gështenjave, të frutave të malit, kur do të kemi mundësi të shtigjeve të alpinizmit, të shëtitjes në këtë anë dhe në atë anë, dhe kur e dim se jemi në anën e Shqipërisë, vetëm se na thot dikush po jo pse kemi pasur një pikë që e shënon dallimin midis Kosovës dhe Shqipërisë. Dhe për mua ky takim është tepër i rëndësishëm, duke i ditur se do vazhdojmë duke shkëmbyer edhe informata dhe në veçanti ju si operator ekonomik mes veti, të dim se çka është ajo që ne mund të shkëmbejmë, por gjithashtu edhe potencialet që i kemi në Gjakovë dhe në përgjithësi në Kosovë të plotësohen me potencialet që ekzistojnë në anën tjetër të kufirit. Një tur dy ditor që filloi me një takim në Gjakovë ku diskutua për krijimin e urave të bashkëpunimit në sektorin turistik, për të vijuar më pas në Dëçan të Kosovës dhe Valbon të Shqipërisë, kanë çelur si parin e takimeve, jo vetëm mes institucioneve zyrtare, por edhe vetë biznesit që ka investuar në turizëm. Pjesë e rëndësishme e delegacioneve kanë qenë edhe përfaqësues të agjencive turistike që operojnë në Shqipëri dhe Kosovë, ku për dy ditë kanë shkëmbyer idet dhe pikpamjet e tyre për zhvillimin e mëtejshëm të turizmit, kryesisht atij malor. Shqipëria dhe Kosova janë dy vende të vogla, por me një potencial të madh turistik dhe kulturor, duke ofruar traditë dhe mikpritje mbreslënëse. E në këtë kuadër, përfaqësuesit e agjencive turistike, si ato kosovare ashtu edhe ato shqiptare, por edhe investuesit në fushën e hotelerisë dhe restoranteve, e kanë mirëpritur këtë nismë, duke e parë me mjaft interes shkëmbimin e përvojave mes dy vendeve, si dhe krijimin e guideve të përbashkëta.
Një projekt mjaft të qartë ka për zhvillimin e turizmit, edhe drejtoresha Agjencisë Kombëtare të Turizmit Jolinda Dhame. Turet, që në thelb kanë promovimin e bukurive, që Zoti nuk ja ka kursyer vendit ton, janë vetëm një ran e punës Agjencisë Kombëtare të Turizmit. E përfunduam këtë udhëtim me Valbonën, siç e shihni, është surprizë bora në këtë kohë në prill. Në fakt dje në Kosovë në Gjakovi ishte gati 20 gradë dhe tani jemi minus. Dua t'ju them që ky është produkti i parë shqiptar, i parë turistik, është turi i një tripi kombëtar. Donim ta fillonim me Kosovën dhe do vazhdojmë me gjithë vendet e rajonit dhe kjo është rrisia për këtë vit që paketat bëhen rajonale, duke filluar me Kosovën, Maqedoninë, Malezinë dhe në vazhdim. Takimet do të jenë intensive në mënyrë që potencialet turistike shqiptare, si ato malore apo bregdetare, të jenë një destinacion i fort dëshiruar për turistë nga mbar bota.